Në seancën e kuvendit, ku atje kemi kolegën tonë Dorentina Thaçi, pra atje po shqyrtohet buxheti i vitit të ardhshëm. Do lidhemi tani me Dorentinën që të na jep detaje se çka po ndodh në këtë seancë. Përshëndetje Dorentina. Si që thate edhe ju, tashmë është duke u shqyrtuar projekt ligji për herë të dytë, pra është në lexim të dytë në kuvendin e Kosovës, derisa janë duke u votuar amandamentet që janë duke u paraqitur këtu në seancën e kuvendit, por që nuk janë duke u votuar nga partia në pushtet apo lëvizja vetëvendosje, amandamentet e opozitës, pra amandamentet që janë duke u propozuar kryesisht nga LDK-ja nuk janë duke u votuar nga partia në pushtet, derisa e kundërta është duke ndodhur edhe me amandamentet që janë duke u propozuar nga partia në pushtet lëvizja vetëvendosje. Po ashtu nuk ka kaluar as propozimi i Eman Ramani, deputeti të lëvizjes vetëvendosje, që koeficienti i pagës të jetë 115 euro e jo 110 siç është e paraqitur në projekt ligjin për buxhetin për vitin e ardhshëm. Para se të niste votimi i amandamenteve për buxhetin, kemi parë edhe deklarimet e partive opozitare për edhe deklarimin e kryetarit të komisionit për buxhet Armand Muja, derisa partia opozitare e kanë akuzuar qeverin dhe kanë kritikuar qeverin në fjalimet e tyre duke thënë se ky buxhet është puro politik dhe se është në dëm të qytetarëve, derisa Lidhja Demokratike e Kosovës ka kërkuar që buxheti të rikthehej dhe qeveria të reflektonte gjatë saj kohe sa ishte në shqyrtim nëpër komisione, duke parë edhe reagimet e komunave, por edhe të aktorëve të tjerë që janë të përfshirë në këtë buxhet. Buxheti për vitin e ardhshëm do të jetë apo është parashikuar që të jetë 3.3 miliard euro, derisa do të shohim nëse do të kalojnë amandamentet që janë gjithsej 64 amandamente që janë duke u shqyrtuar, por edhe janë duke u votuar, por që nuk është se jemi duke parë një kompromis apo edhe një marrëveshje mes partive opozitare dhe të pushtetit sa i përket këtyre amandamenteve. Kjo është përmendur edhe nga partitë opozitare, nga deputetët e opozitës, të cilët edhe vazhdimisht janë duke reaguar në kohën kur pushteti është duke apo majoranca është duke votuar kundër amandamenteve që janë duke u propozuar prej tyre. Ndërkohë, Dori, ne këtu në studio pas pak do të nisim diskutimin, dhe të sigurohem që po më dëgjojnë. Pas pak dori këtu ne nisim diskutimin me pensionist, por edhe ekonomist, a pati ndonjë deklarim nga ana deputetëve për pensionet? Atëherë gjatë fjalimeve të tyre u përmend edhe kjo çështje, shuma e ndarë për 100 eurosh gjatë ditës së djeshme, ku kanë thënë se është një lëmoshë dhe është përmendur edhe kritika e tyre gjatë kësaj kohe, me që kemi parë që inflacioni këtë vit ka qenë i lartë, dhe kanë thënë se është dashur të merren edhe propozimet e partive opozitare që kanë qenë edhe ulja e TVSH-s, por ka pasur edhe propozimeve të tjera, por që nuk kanë qenë pro kësaj shume që është ndarë gjatë ditës së djeshme apo është vendosur në mbledhjen e qeverisë. Të mos harrojmë se këtu deputeti Hikmet Bajrami ka përmendur edhe rezultatet e PISA-s, ku ka thënë se duhet që qeveria, por e të gjitha institucionet të kenë fokus arsimin, me që kemi parë që rezultatet në PISA kanë qenë të dobta edhe këtë vit. Ndërkohë, Dorit, kam dhe një pyetje në raport me çështjen e seancës për ditën e sotme. A do të ketë deklarimet shumëta, a ka potencial kuvendi me pjesëmarrjen e deputetëve që ta kalojë këtë shqyrtim të dytë të buxhetit? Atëherë, duke pas parasysh edhe shqyrtimin e parë i cili ka kaluar me votat e partisë në pushtet, mendoj se edhe kjo seancë do të përfundojë megjithëse do të zgjasme se ka shumë amandamente dhe se të gjitha do të prezantohen dhe do të shohin të marrin reagimet e deputetëve apo partive të tjera dhe më pas të votohen, pritet të zgjas, por në fund besoj që do të kalojë duke pas parasysh edhe leximin e parë me që partia në pushtet i ka të gjitha votat për të kaluar edhe pa e pasur votën e partive opozitare. E qartë, Dorit, falenderojmë për raportimin punë të mbarë tutje në realizimin e këti materiali që pa dyshim do të ketë punë të gjatë me shumë deklarime të deputatëve në kuvendin e Kosovës, e po edhe kur kemi pikrisht buxhet, shqyrtim të buxhetit, pa dyshim kërkohen shumë ndryshime, amandamente, opozita kërkon diçka tjetër.